السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Këto ditë, situata politike e botës po përkeqësohet me shpejtësi dhe për këtë arsye, fatkeqësisht, po krijohen disa grupime midis muslimanëve. Krerët e vendeve muslimane nuk arrin të kuptojnë se forcat kundra islame po tentojnë t'i rrethojnë ata. Mizorit që po bëhen në emër të gjihadit dhe në emër të islamit nuk kanë asnjë lidhje, qoftë largët, me mësimet e islamit. Po ashtu, mizorit që po bëjnë qeverit ndaj popujve të tyre, as ato nuk kanë asnjë lidhje me mësimet e islamit. Ato veprojnë në kundërshtim me mësimeve të islamit. Ku është shkruar në islam që të vrasësh njerëzit e pafajshëm? Vrasjet po bëhen në emër të islamit, jo vetëm të jo muslimanëve, por edhe të muslimanëve, madje masivisht. Ndër këta të pafajshëm ka fëmijë, pleq dhe gra. Fuqia e vendeve islamike po dobësohet çdo ditë më shumë. Dhe pikrisht këtë e duan forcat kundra islame, që shtetet islamike të mos fuqizohen kurrë, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin e sigurisë dhe të paqes. Ndërsa krerët e vendeve islamike as nuk i kuptojnë mësimet e islamit, e as nuk duan t'ia dinë për to. Njëherësh janë edhe mohues të imamit dhe udhëzuesit që ka dërguar Zoti i Madhërisëm. Në këtë kohë, mu sipas premtimit të tij dhe sipas profecive të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam,
që t'i rifreskonte edhe një herë mësimet e vërteta të Islamit. Rrjedhimisht shohim që krerët e vendeve islamike po përdhosin parimet e paqes edhe të drejtësisë, edhe pse Islami është flamurtari më i fuqishëm i vendosjes së paqes dhe të drejtësisë dhe i porosit fuqimisht që vendosja e tyre është detyra e tyre parsorë. Qoroditjet dhe ngatresat që janë të pranishme në çdo vend islamik dhe nga ato përfiton tjetër kush që ka interes. Kjo po ndodh se për shkak se qeveritë në vend që të punojnë për dobinë dhe mirëqenien e popullit u japin përparësi vetëm interesave të veta. Muslimanët po vrasin musliman të tjerë, edhe krerët kanë humbur durimin. Tentativa për grusht shteti që u bë në Turqi ditët e fundit, padyshim që nuk mund të përligjet në asnjë mënyrë me mësimet islame, por edhe masa që ka marrë dhe po i merr qeveria gjithashtu janë mizore. Po ndiqen penalisht edhe ata kundërshtar të qeverisë, të cilët nuk janë pjesë e puqit. Këta kanë edhe përvojën se veprimet e tilla e kanë një reakcion. Shpejt ose vonë, megjithatë, po vijojnë mizoritë e tyre. Kështu që patjetër që do të ketë një reakcion dhe forcat kundra islame do t'i fryjnë zjarrit dhe do të përfitojnë nga situata. Superfuqit shesin armët e tyre dhe hiqen si dashamirës të dyja palëve. Krerët musliman e kanë parë këtë gjë në Irak, Libi, Siri e tjera, por sërish nuk reflektojnë. Përsa kohë që nuk punojnë me mend, do të thotë se nuk po veprojnë sipas mësimeve të Kuranit famlart, sepse kjo është porosia e tij dhe kjo është kërkesa për të qenë musliman. Muslimanët duhet vrasin mendjen se përqarja dhe shqetësimi i vendeve të tyre kujt po i bëjnë dobi. Mjerisht, këtë nuk po e kuptojnë ata. Andaj, ka nevojë që të lutemi shumë për vendet islamike gjatë këtyre ditëve. Zoti u dhënë të mend. Nga ana tjetër, në vendet perëndimore, organizatat terroriste janë të zënë për të njollosur islamin, duke vrarë njerëz të pafajshëm me sulme jashtëzakonisht mizore e barbare. Nuk është jashtë logjikës që janë forcat kundra islame ato që i bëjnë terroristët të ndërmarrin veprime të tilla në mënyrë që ta njollosin islamin dhe gjithashtu me pretekstin për të shpëtuar botën nga terrorizmi dhe për të vendosur paqen, ata të gjejnë mundësi të instalojnë bazat e tyre në ato vende. Sepse të ashtu quajturit musliman që bëjnë sulme terroriste po të jenë të informuar për mësimet islame, do dinin shumë mirë që islami në asnjë mënyrë nuk i mëson të vrasin njerëz të pafajshëm. A thuhet vallë diku në islam që të vrasësh udhëtarët,
fëmijët, pleqt, e të smurët në për aeroporte, stacione treni, ose të vrasësh priftërinjt dhe njerëzit e tjerë në përkisha? Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam edhe ushtrin që dërgonte në kohë lufte, shprehimisht i jepte udhëzimin duke thënë: mos vrisni gratë, fëmijët, pleqt, priftërinjt dhe klerikët. Vrasja është shumë e largët. Profeti sallallahu alaihi wasallam i porosiste: mos dëmtoni askënd që nuk ngre armë kundër jush dhe që nuk merr pjesë në luftën kundër muslimanëve. Pra, veprimet e tilla nuk kanë asnjë vend as në mësimet e Kuranit, as në mësimet e Profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe ato as nuk vërtetohen nga kalifët e drejtë ose nga sahabët e tjerë të Profetit, Zoti qoftë i kënaqur me të gjithë ata. Zoti i Madhrishëm besimit tonë ja ka vënë emrin Islam. Edhe vetë ky emër e hedh poshtë terrorizmin, dhunën dhe mizorinë dhe jep mesazhin e paqes dhe të pajtimit. Kuptimi i Islamit është të jesh në paqe e të sigurosh paqe për të tjerët. Gjithashtu, Zoti i Madhrishëm në Kuranin famlart thot: Wallahu yad'u ila daris salam. Allahu thërret drejt shtëpisë së paqes dhe të sigurisë. Muslimani vërtet kur fal namazin beson se kjo është një mëshirë dhe mirësi e Allahut që e bëri besimtar. Por mizorët që bëjnë akte terroriste nuk besojnë as në Kur'an, as nuk veprojnë sipas tij dhe as nuk falen në këtë mënyrë. Ata kanë krijuar një besim dhe shariat të ri. Përmes namazit, muslimani e vërtet që lutet për paqen dhe sigurinë për vete, shmanget edhe nga sherret, pabëndshmëria dhe likësit. Zoti i Madhrishëm thot: namazi të ndalon nga veprimet e këqija dhe të papëlqyeshme. Gjithashtu, Islami porosit: bëni zakon të përshëndetni me selam dhe përhapni paqe. Përshëndetja juaj duke thënë selam nuk është e kufizuar vetëm me muslimanët, ndonse në vendet si në Pakistan ulemat kanë kaluar ligje që këtë përshëndetje mund ta thonë vetëm muslimanët dhe jo muslimanët, sidomos ahmedianët, nuk kanë të drejtë t'i thonë dikujt selam. E kanë monopolizuar edhe përshëndetjen islame. Në kohën e Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të gjithëve pa dallim u thoshin selam. Këto janë veçori bazë të Islamit që kryekëput synojnë të vendosin paqen në shoqëri. Nëse thelloheni më shumë dhe i analizoni mësimet e Islamit, në çfarëdo aspekt qoftë, ju rezulton se Islami është fe e paqes dhe e pajtueshmërisë dhe jo e terrorizmit. Nëse doni të fitoni zemrat e njerëzve dhe nëse doni ta përhapni Islamin në botë, këto mund t'i bëni vetëm me anë të mësimeve të bukura të Islamit dhe jo me anë të mësimeve të ekstremistëve dhe të ashtu quajturve dietar. Por këtë rrugë mund ta tregojë vetëm ai, të cilin Zoti i Madhrishëm e ka dërguar si imam të kohës. Drejtësinë mund ta bëjë vetëm ai, të cilin Zoti i Madhrishëm ka dërguar të bëjë drejtësi, edhe duke e quajtur hakam dhe adl. Mësimet e vërteta të Islamit vetëm ai mund t'i përhap denjësisht, të cilin Zoti i Madhrishëm e vendos në pozitën e duhur. Ne ahmedianët jemi fatlum që kemi pranuar imamin e kohës, Mesihun e premtuar, Imam Mehdiun. Dhe jemi shpëtuar nga përfshirja në mizorit që po bëhen në botë. Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: Islami ka ndarë mësimet e tij në dy pjesë. Së pari, detyrimet ndaj Zotit dhe së dyti, detyrimet ndaj robërve. Detyrimi ndaj Zotit është që ta besosh obligim
në nshtrimin ndaj tij dhe detyrimi ndaj robërve është që të kesh dëmshuri ndaj krijesave të Zotit. Nuk është e drejtë të dëmtosh dikë për arsye se ai i takon një feje tjetër. Dëmshuria dhe dashamirësia ndaj njerëzve është gjë tjetër dhe kundërshtimi i një feje tjetër është diçka tjetër. Ata muslimanë që kanë keq kuptuar xhihadin dhe që e keq përdorin atë, kanë quajtur të drejtë për vete që të marrin mohuesve pasurinë e tyre padrejtësisht. Madje edhe për mua ata kanë lëshuar fetva duke thënë rëmbejani pasurinë. Këto fetva e dietarëve, jo ahmedian, vazhdon të jetë në fuqi deri më sot. Hazrat Mesih ibn Islam vion, madje ata shkojnë gjëra ty që i marrin edhe gratë e mohuesve. Kurse Islami është i pastër nga mësimet e tilla të fëlliqura. Islami është një fe e pastër dhe e kulluar. Mund ta kuptojmë Islamin me një shembull. Babai u kërkon fëmijëve të drejtat e të qenit baba, dhe njëherësh kërkon që fëmijët të kenë dëmshuri ndaj njëri tjetrit dhe asnjëherë të mos luftojnë me njëri tjetrin. Edhe Islami nga njëra anë kërkon që të mos shoqërosh askënd me Zotin e Madhërisëm, dhe nga ana tjetër kërkon që të gjithë njerëzit të kenë dashuri dhe unitet midis njëri tjetrit. Pra, ky është mësimi me të cilin muslimanët edhe njëherë mund të vendosin madhështinë e Islamit në botë. Njihuni me detyrimin ndaj Zotit, edhe po ashtu njihuni me detyrimin që keni ndaj njëri tjetrit. Përpiquni të krijoni dashuri ndaj njëri tjetrit në zemrat e njerëzve pa marrë parasysh dallimet fetare. Në vend që të vrisni mizorisht njerëzit e pafajshëm, rrëmbeni zemrat e njerëzve me anë të mësimeve të paqes dhe të pajtimit të Islamit, dhe më pas ata njerëz sillini nën urdhrin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Duke bërë sulme vetvrasëse ose duke bërë mizori, duke tërhequr zemrimin e Zotit, ju në këtë mënyrë duke ndjerë rrugën e gabuar, dhe në vend të kësaj përpiquni të fitoni afrimin me Zotin. Islamin bëheni krahët e një prindi të dhemshur për njerëzit, sesa ta bëni atë shënjestër për kundërshtarët e Islamit që ta njollosin atë. Nëse nuk do të hiqni dorë, atëherë mbajini mend se me këtë mënyrë ju asnjëherë nuk mund të bëni Islamin të triumfojë në botë. Ne ahmedianët kemi për detyrë, kemi përgjegjësi që çdo sulm që po bëjnë këta të devijuar, neve na rritet përgjegjësia që t'ja tregojmë botës Islamin e vërtet. Çdo lëvizje që e njollos Islamin dhe që bëhet nga këta, pas asaj është përgjegjësia jonë që t'i themi botës feja ime bazohet në paqe dhe në siguri. Nëse ndonjë nga ndjekësit e Islamit bën një gjë që e prish paqen, atëherë ajo është përgjegjësia e tij. Dhe ajo është për shkak se i intereson. Mësimet e Islamit nuk kanë asnjë lidhje me veprimin e tij. Këto janë krejtësisht të padrejta, pra veprimet e tyre. Dhe këto veprime nuk mund të përligjen me mësimet e Islamit. Është bekimi i Zotit të Madhërisëm që Xhamati Musliman Ahmedia këtë gjë për këtë gjë po përpiqet në çdo vend të botës. Dhe tani me bekimin e Zotit përmes medias
zëri i xhamatit po bën jehon. Vet opinionistët e vendeve perëndimore shkruajnë. Për shembull, në Francë, vrasja mizore që u bë e priftit, pas asaj një gazetar shkruan se kjo tregon se sikur ka filluar një luftë fetare, por e vërteta është se kjo nuk është një luftë fetare, por luftë interesash dhe psikologjisht. Edhe Papa ka dhënë një deklaratë shumë të fortë, duke thënë se kjo luftë tashmë është bërë ndërkombëtare, botërore, edhe kjo nuk është fetare, por është luftë interesash. Tha pra Papa. Sepse asnjë fe nuk jep mësime për dhunë. Për tani këta pra gazetarët po shkruajnë në këtë mënyrë kundrejt njëri tjetrit, por në të ardhmen nëse situata do të përkeqësohet, përgjegjësia jonë do të rritet shumë. Dhe ne do të kemi shumë punë për të përhapur mesazhin e vërtetë të Islamit. Por ka edhe nga ata të cilët kanë marrë mesazhin ton, por ata përpiqen ta shtremburojnë atë. Dikush më shkroi se një njeri i cili mbase është kthyer nga feja islame ka bërë një tweet në emrin duke më referuar mua, edhe ka përdorur edhe foton time, edhe ka lënë një mesazh se Islami është një fe e paqes dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ndaloi dhunën. Mirë, deri këtu ishte mirë, por më pas dha një koment qesharak, duke thënë se kjo porosi nuk përfshin gratë, nuk përfshin ata njerëz, filan gjë nuk e përfshin, filan gjë e tjera. Pra njerëzit kur shikojnë se mësimet që paraqet Xhamati Musliman Ahmedia, mësimet e Islamit, po bëjnë ndikim, njerëzit kundërshtarët e Islamit përpiqen t'i shtremburojnë ato. Dhe përpjekjet e tyre që ata bëjnë përmes Twitterit dhe Facebookut, sigurisht përhapen në shumicë, dhe për këtë arsye ne duhet të kemi sy edhe te ta në mënyrë që të bëjmë reagimin ton. Kemi shumë punë akoma për ta përhapur mesazhin e Islamit në të gjithë botën. Alhamdulillah, është bërë një punë shumë e mirë. Por ne nuk mund të themi se e kemi kryer të gjithë përgjegjësinë. Në këtë kohë kundërshtimesh kemi kundërshtime edhe nga njerëzit kundër Islam, edhe nga muslimanët që e kundërshtojnë xhamatin. Dhe në këtë situatë ne duhet të punojmë me shumë urtësi dhe shumë përpjekje, padyshim që Islami do të përhapet në të gjithë botën. Edhe nuk mund të vihet në dyshim as në faktin se kjo reformë e dytë e Islamit do të bëhet përmes xhamatit musliman Ahmedia inshallah taala. Ky është caktim prej Zotit të Madhërisëm, por ne duhet përpiqemi edhe duhet të lutemi që këto pamje të përparimit të Islamit të mund të shohim në jetën tonë, edhe dobësia jonë, lajthitjet tona të mos na largojnë nga dëshmimi i kësaj profecie. Kështu që Zoti na i mbyloft gabimet dhe duhet përpiqemi, duhet lutemi që ta tërheqim mëshirën e Tij, edhe duhet të punojmë me përpjekje dhe lutje. Siç u thash, kundërshtarët tanë janë edhe kundërshtarët e Islamit dhe gjithashtu janë edhe njerëzit që ndjekin të ashtu quajturit dietar musliman. Dhe mirë po ne duhet të largojmë çdo frikë dhe duhet përpiqemi për ta
përhapur misionin e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Shpesh gazetarët më bëjnë pyetje që edhe në Evropë, në Suedi për shembull, kur isha ditët e fundit, më pyetën se grupet ekstremiste ju kundërshtojnë ju, edhe ju keni rrezik në këtë rrugë. Si punoni? Si do të punoni? Unë i thash që po, e dim ne. Jeta ime është në rrezik, jeta e Ahmedianëve është në rrezik, por këto rreziqe nuk na ndalojnë dot nga detyra jonë. Edhe kjo rrezik nuk është vetëm për ne, por është, unë thash atyre që është edhe për ju. Kushdo që është kundër njerëzve interesgji të cilët tentojnë ta përhapin dhunë, është armik i tyre. Mirë po, Ahmedianët janë bërë armiq edhe të atyre të cilët janë nacionalist edhe që janë kundër islami. Pra, ne kemi jemi bërë armiq nga të dyja palët. Mirë po, kjo nuk në ndalon nga detyra jonë, edhe inshallah taala çdo Ahmedian do të mbetet i palëkundur në besimin e tij. Për situatën e botës, çdo Ahmedian duhet të lutet që Zoti e shpëtoft çdo Ahmedian nga sherret, nga përpjekjet, intrigat e kundërshtarëve. Edhe këto ditë duhet të intensifikojmë lutjet tona. Siç u thash, sepse situata po përshkallëzohet dita ditës. Allahu i madhrishëm u kthej sherret e tyre mbi ata të cilët e njollosin islamin. Ne duhet të punojmë me lutje dhe me sadaka. Allahu bëft që njerëzit e tillë që tentojnë ta njollosin islamin të kapen sa më shpejt dhe t'i largojë të gjitha belat, xhamat. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, duke na tërhequr vëmendje për lutjet, një herë tha se atij që i hapet porta e lutjes, do të thotë se atij janë hapur dyert e mëshirës së Zotit. Dhe gjëja më e mirë që duhet i kërkosh Zotit është paqja dhe shëndeti. Edhe këtë edhe paqja e Zotit. E këtë e do Zoti i madhrishëm. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se lutja është e dobishme edhe gjatë gjëmës që ka ardhur, pra edhe gjatë sprovës që ka ardhur, edhe gjatë sprovës që ende nuk ka ardhur. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot: o robërit e Allahut, keni obligim të bëni lutje. Dhe në një vend tjetër i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që tek Zoti asgjë nuk është e çmueshme se sa lutja. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam në lidhje me sadakat tha se sadakaja e largon xhamën. Ai gjithashtu tha se çdo musliman duhet të bëjë sadaka. Edhe është obligim për të. Sahabët e pyetën si do të jetë për atë i cili nuk ka asgjë. Ai tha, le të mjaftoj me fjalë të mira dhe me zbatimin e veprave të mira dhe me ndalimin nga gjërat e këqija. Kjo do të jetë sadaka për të. Kjo nuk do të thotë që ata që bëjnë sadaka mund të mos veprojnë mbi porositë e Zotit dhe mund të mos ndalojnë njerëzit nga gjërat e këqija. Jo, absolutisht. Në fakt është mëshira e Zotit që ai i lejon njerëzit që nuk kanë mundësi të mos bëjnë pra një gjë të caktuar,
një njeri që nuk ka mundësi të bëjë sadaka, për të heqja dorë nga të këqijat bëhet sadaka. Ndërsa ai që nuk heq dorë nga të këqijat, ai edhe sikur të bëjë sadaka, ati rikthehen veprat e tij dhe Zoti ja përplas veprat në fytyrën e tij. Ndërsa besimtari vërtet është ai që kur bën sadaka, ai edhe veprat e tij të tjera i kthen në rrugën e Zotit dhe i bën të jenë të pëlqyeshme me Zotin. Edhe Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam në një vend thot se sadakaja dhe duaja e largon gjëmën. Dhe cila duhet të jetë gjendja e lutësit që lutja e tij të pranohet? Hazrat Mesihu alayhi salam thot që është e nevojshme që njeriu duhet të krijojë në radh parë ndryshim të pastër. Nëse ai nuk mund të shpëtojë nga të këqijat dhe shkel kufit e Zotit, atëherë lutjet e tij nuk do të kenë asnjë efekt. Pra, duke qëndruar brenda kufive të caktuar prej Zotit, duhet përpiqemi shumë për lutjet edhe për sadakat në mënyrë që ne të vijojmë të tërheqim bekimet e Zotit të Madhërisëm. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam në një vend, duke na tërhequr vëmendje për lutjet, thot: unë gjithmonë lutem, edhe ju duhet të jeni të angazhuar në lutje. Falni namazet dhe pendohuni, vazhdoni të pendohuni. Kur do të keni këtë gjendje, atëherë Zoti do t'ju mbrojë. Nëse do të keni qoftë një njeri në shtëpinë tuaj i cili jeton në këtë mënyrë, fal ti Zoti i Madhërisëm do t'i mbrojë edhe të tjerët. Tha, Mesihu ibn Islam tha, ata që kanë besim të sinqert, Allahu i Madhërisëm kthehet tek ata dhe vetë i mbron ata. Edhe më pas Mesihu ibn Islam tha, Zoti i Madhërisëm asnjëherë nuk bën pabesi ndaj ndonjë të sinqerti. Edhe sikur e gjithë bota armiqësohet me të, Zoti do ta mbrojë atë. Zoti ka fuqi të mëdha dhe njeriu me besimin me forcën e besimit vjen në mbrojtjen e tij, edhe shikon madhështinë e tij. Edhe më pas ai kur nuk po shtrohet. Mbajini mend, Zoti i Madhërisëm është i madhërishmi i të gjithë madhërishmeve. Madje ai është i fuqishëm për të bërë për të realizuar çdo dëshirë. Prandaj me zemër të sinqert falni namazin dhe rini të angazhuar në lutje dhe thojini edhe të afërmve tuaj për këtë gjë. Një njeri që kthehet tërësisht tek Zoti asnjëherë nuk pson ndonjë humbje. Rronja e humbjes është mëkati. Kështu që duke qenë të sinqert, kemi nevojë t'i kërkojmë Zotit ndihmë. Ai të na largojë të gjitha shqetësimet dhe belat dhe armikun ta bëj të dështojë. Ai t'i dështojë të gjitha sulmet e armiqve që ata bëjnë kundër xhamatit. Allahu i Madhërisëm na ka mësuar disa lutje edhe në Kur'anin famlar. Ato duhet t'i bëjmë duke kuptuar. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam në lidhje me lutjet e Kur'anit na ka thënë, na tha që Zoti lutjet që na ka mësuar që një besimtar kur i bën ato duke qenë i sinqert, Zoti do t'ia pranojë. Kështu që për të larguar gjëmat, sherret, për të qenë të mbrojtur nga ato, ne kemi nevojë të bëjmë edhe këto lutje të Kuranit. Në Kuranin famlart, Zoti na mëson një lutje, të cilën shpesh e bëjmë edhe në namazet tona. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam vetë e bënte shumë këtë lutje dhe na tërhoqi vëmendjen edhe neve që ta bëjmë sa më shumë. Edhe ajo është Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zoti ynë,
jep na të mirën në këtë botë dhe të mirën në botën tjetër dhe na shpëton nga ndëshkimi i zjarrit. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë lutje thot që njeriu është nevojtar i dy gjërave për rehatin e nefsit të tij. Një, që ai të jetë i mbrojtur nga provat e kësaj bote, nga shqetësimet e kësaj bote, dhe dy, të jetë i mbrojtur nga provat shpirtërore të cilat e largojnë nga Zoti. E mira e kësaj bote, pra që kërkohet në këtë lutje, është që njeriu të jetë i shpëtuar nga sëmundjet dhe dëmtimet dhe problemet fizike dhe shpirtërore, dhe të jetë i mbrojtur nga jeta e poshtër, dhe ndërsa mirësia që do të jetë në ahiret është fryt i kësaj mirësie që do ta shikojë në këtë botë. Nëse ai do ta gëzojë mirësinë e kësaj bote, kjo është një shenjë e mirë që ai do ta ketë edhe mirësinë edhe në botën tjetër. Dhe më pas Mesiu premtuar Islam thot që ndërsa shpëtimi nga ndëshkimi i zjarrit nuk do të thotë vetëm ai zjarr i cili do të jetë në kiamet, ditën pas ditës së kiametit, edhe në këtë botë ka lloj-lloj zjarrësh. Pra të gjitha shqetësimet e kësaj bote përbëjnë një zjarr, besimtari pra lutet që ai të jetë i mbrojtur nga çdo lloj zjarri. Kështu që pra ka edhe një lutje tjetër të Kuranit i cili na mëson qëndrueshmërinë në çdo situatë, dhe ajo është Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. O Zoti ynë, na fal mëkatet tona dhe shkeljet tona dhe na forco këmbët, na ndihmo kundër popullit mohues. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë thot. Pra, nga kjo kemi kuptuar që nëse Zoti nuk do të ishte mëkat falës, nuk do të na mësonte lutje të tillë. Një lutje tjetër e Kuranit është Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. O Zoti im, jam nevojtar i çdo mirësie që do të më japësh. Edhe kjo pra është një lutje Kurani që do të bëjmë shumë gjatë këtyre ditëve. Në Kuran kemi edhe shumë lutje të tjera, të cilat për t'i tërhequr bekimet e Zotit duhet t'i bëjmë vazhdimisht, siç u thash, që Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thot se Zoti i Madhrishëm i ka mbledhur këtë lutje në Kuran në mënyrë që njeriu duke qenë i sinqert t'i bëjë ato, edhe Zoti pastaj t'i pranojë lutjet. Pastaj kemi edhe lutjet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kemi edhe lutjet e Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam. Në lidhje me lutjet e Mesiut premtuar alayhi salatu wassalam, vetë Mesiu premtuar alayhi salam thot që kjo lutje më është frymzuar mua, pra Zoti më ka mësuar këtë lutje thot. Dhe ajo është Rabbi kullu shay'in khadimuka, Rabbi fahfazni wansurni warhamni. O Zoti im, çdo gjë është shërbëtorja jote. Prandaj më mbro, më ndihmo dhe më mëshiro. Edhe më pas Mesiu premtuar Islam thot se pastaj më është udhëzuar që kjo lutje është ismi azam, edhe çdo bela mund të i kalohet përmes kësaj lutje. Allahu e mbroft xhamatin dhe të gjithë anëtarët e xhamatit i mbrojt nga çdo sherr, nga sulmet e kundërshtarëve. Sulmet e kundërshtarëve u kthe vet kundërshtarëve. Zoti u dhën të mend muslimanët dhe ata të arrijnë ta kuptojnë zërin e atij që ka ardhur prej Zotit, edhe duke qenë në unitet, pra si umet i vetëm, ata ta përhapin mësimet e vërteta të Islamit në mbar botën. Pas namazit do të udhëheq 3 xhenaze e gaib. Njëra është të ndjerit Ibn Varnan sahibit nga Belizi. Ditët e fundit në moshën 49 vjeçare ai ka ndruar jetën, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte ndër ahmedianët e parë të xhamatit Beliz dhe këto ditë
po shërbente si sekretari i tabligut. Në 2014 kishte marrë pjesë në gjallësaranë e Anglisë. Ishte një ahmedian shumë i sinqert dhe i flijuar për xhamatin, pavarësisht se e ka pranuar xhamatin vonë, por ishte aq i sinqert, aq besnik edhe aq i lidhur me xhamatin, saqë shumë nga ahmedian të vjetër nuk kanë një gjë të tillë. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe i mundsof xhamatit gjithmonë fidainet e tillë. Gjanazia e dytë është Sejed Nadir Sejidin sahibit, i cili ka qenë drejtor i zjarfiksit Rabvas, Nasir zjarfiksit Rabvas. Ai ishte i biri i Sejed Ghulam Sejidin sahibit. Ai ndroi jetë në korrikt në 23 korrikt të 2016-s në moshën 55 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ati janë pirë venet e gjakut që shkojnë drejt zemrës, edhe për këtë shkak ndroi jetë. Gjyshja e tij kishte pranuar xhamatin në vitin 1905 përmes letërkëmbimit me Mesionin e Premtuar Sallallahu Alaihi Wasallam. Mirpo antarët e tjerë të fisit nuk e kishin pranuar xhamatin. Vet ky Sejed Nadir Sejidin sahibi e pranoi xhamatin në vitin 1982, pasi studioi shumë thellë xhamatin. Në Karachi ai kreu studimet e tij dhe në vitin 1989 nga Karachi u vendos në Islamabad. Aty ka shërbyer në poste të ndryshme të Majlis Khudamul Ahmadiyas. Ka qenë edhe mu'tamid zila, pra mu'tamid i rrethit, pati mundësi të organizonte shumë kampe mjekësore, ka qenë edhe drejtori i Retired Forum i Majlis Khudamul Ahmadiyya të Islamabadit. Në vitin 1999 ai nga Islamabadi u vendos erdhi në Rabva, edhe në vitin 2000 më pas pra e dedikoi jetën. Dhe si që thash, shërbeu si drejtor i qendrës zjarfiksit Rabvas, ishte mjeshtër i karates, pra i martial arts, madje e përfaqësoi Pakistanin në rangun ndërkombëtar. Ai edhe të rinjve të xhamatit u dha mësimin e martial artsit, pra trajnimin e martial artsit. Ai ka pasur lidhje të ngushtë me kalifatin, ishte jashtëzakonisht besnik dhe i sinqert. Gjithnjë rinte i buzëqeshur edhe në raste kur ai ishte sëmur, i takonte njerëzit me buzëqeshje. Kjo ishte vetia e tij e dalluar. Zoti bëft që Zoti të trajtojë atë edhe në ahiret, që edhe ti ai të buzëqesh. Allah me bekimin e Zotit ai ai kishte bërë edhe vasiat, edhe u varros atje në Rabva. Përveç bashkëshortes, ai la pas edhe prindrit, 3 vajza e 3 djem. Një djalë i tij është në medresen e hifzit të Kuranit. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet të ndjerit. Gjanazia e tretë është e të ndjerit Nazir Ahmed Ayaz sahibit, i cili ishte presidenti i xhamatit të New Yorkut, qëndroi jetë me 3 korrik 2016 në moshën 69 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai lindi më 23 maj në vitin 1947 në Tanzania. Në 77-ën mbriti, erdhi pra në New York dhe filloi të merrte pjesë në punën e xhamatit. Ai shërbeu si presidenti i xhamatit të New Yorkut për plot 35 vite me radhë.
çdo muaj shkonte në xhamate të ndryshme me misionarin, ishte i pari në sakrificat financiare dhe antarëve të xhamatit vazhdimisht u kërkonte, u tërheqte vëmendjen për porositë e kalifit përmes letërkëmbimeve, përmes takimeve. Shpesh të rinjve u jepte mësime, nganjëherë drejtorët nuk e bëjnë një gjë të tillë, pra nuk e përgatisin radhët e tjerë të shërbëtorëve, por ky ka pasur këtë veti që për këtë punonte shumë. Në xhami ose në qendrën e xhamatit shpesh mbante mësime me të rinjt e të rejat, bënte organizime se si ata të mblidhen vazhdimisht përmes lojrave, përmes mënyrave të ndryshme, përmes mësimeve. Çdo të shtunë dhe çdo të diel organizonte mësimin e antarët e xhamatit. Ai ishte edhe drejtor i Humanity Firstit për pjesën e New Yorkut, ka punuar shumë në këtë drejtim edhe pra. Ai bënte çdo punë, edhe pse ishte president, ishte edhe si shërbëtor, nuk nguronte as të pastronte shtëpinë e misionit, pra pastronte mbetërinat e tjera. Ai kishte bërë dhe vasiat, edhe u varros atje në pjesën e vasiat bërësve, pra në tokën ku vasiat bërës janë të varrosur. Ai la pas bashorten edhe të vetmin vajzë, Asma Ayaz sahebën. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet. Edhe kalifi i katërt, radhiyallahu Allahu më shroft, kishte thënë një herë që ju jeni një president shembullor në xhamatet e Amerikës. Edhe tha që lutem që ju gjithnjë të mbeteni presidenti i këtij xhamati. Siç u thash, për 35 vjet ai ka qenë në këtë shërbim me bekimin e Zotit. Amir Sahibi i Amerikës dhe gjithashtu zëvendës Amir Sahibi i Amerikës shkruajnë se i ndjeri ka qenë jashtëzakonisht modest dhe ishte jaft në punë të ndryshme që kanë të bëjnë me organizimin e xhamatit, edhe merrte pjesë vrullshëm në këto organizime, edhe punonte jo si drejtor, por si një shërbëtor. Allahu u ngrit nivelet në xhenet të gjithëve dhe i mëshiroft. Pas namazit, siç u thash, do t'i udhëheq xhenazet e këtyre. साल तक इनको जमात के सदर और मुखलिस के सदर के तौर पर खिदमत की तौफीक मिली. अमीर साहब अमेरिका और नायब अमीर अमेरिका ने भी लिखा कि बड़े इंकिसारी से खिदमत करने वाले थे और इंतज़ामी कामों में दूसरों से बढ़कर शामिल होते और दूसरों के साथ मिलकर एक कारकुन की तरह भी काम अंजाम देते, सिर्फ अफसर बन के नहीं रहे. बहरहाल अल्लाह ताला इन सब के दर्जात बुलंद फरमाए, मग़फ़िरत का सलूक फरमाए. नमाज के बाद जैसा कि मैंने कहा, इनकी नमाज जनाजा अदा करूँगा. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله